e tër feja Zotit Gjile Gjelaluhu është ndërtuar mbi atë se s'ka ka në qenjën e Zotit. Mone me në këtë shpreje. E tër feja e Zotit, haram, halal, farz dhe ndalesa, është ndërtuar, e ka zbrit Allahu në përmjet asaj të se qka ka në qenjën e Zotit. E qa ka në qenjën e Zotit? A ka rahmet ma shumë, a ndëshkim? Ka thonë për nga mirë i alejë salatu selam, i hadithë që kanë zeri iman Bukhariu, Allah e ka shkujt një shkrim bjarësh, bjarësh, në arsh. E ka shkujt qëfar? Inë në rahmeti se bakat gëdhabi. Mëshira ime e ka te kalu hidrimin tem. Mëshira ime e ka te kalu hidrimin tem. Për me pa këtë surë më të mirë dhe zërkuje shef, ka shumë brej shembujve, në Kur'an Allah u gjëve ka përmen një histori, e cila quhet historia e banorëve të hendeqeve. Apo, ashabul ukhdud, ku thëtë Allahu të bare kjo e tala, një grupe njerëzve kriminel, i ka të vrallë disa musliman duke i këshyrë. Mbrejti, jenë mbledhë me njerëzit e vetë, kanë morë karriket mloja, i kanë morë besimtartë, i ka qelë dorrova, ka kalë zjarën dhe i kanë gjujtë në ta. Muni me paramendu tani farskene. Andaj thëtë Allahu gjelluara, kutile ashabul ukhdud. Të vram dhe të malkuar qofshin këta që ka i vrajtën besimtarët në hendeqe. Qka ndohë dhe zër? Allahu Gjellë Gjellalu në këtë sure e ka përmen një emër së të të amormi ma vonë, emërin Allahut El-Wedud. El-Wedud. Qa ndonë El-Wedud? I dashuri. I cili jep dashuri dhe pranon dashuri. Kjo është emëri Allahu Gjellalu El-Wedud. I jep dashuri dhe pranon dashuri. Ky emër vëzër, o përmen dy arë në Kur'an, njëra prej herave është në këtë rast. Djetarë kërë kanë studiue, sot i përnkaj me gjëzije, meditoje pse ky emër ka arë në këtë sure. Kërë o ba azapi, do mojnë këtë dunja shumë i madhë, një njëri e kallë, një njëri. E kallë dhe ky e këshyrë. E këshyrë ki kriminele që shpo kallët ajë. Qka banë Allahu Gjellë Gjellë, vëzër? Thot, ille ledhine tebu. Përveç atyre që ka janë pendue, para me ndo, në krimin matë madhë, Allah o thotë, do t'i ndëshkoj në arandë, përveç, nëse dikush për këtë në shka i ka kalë këta, o pendue. Në mështë para me veç ofertë në shka ju e. Andaj asë në Elbasiju, kërë ka ledzuke të jetu ka që ditë, ka thonë, sa që farë rahmeti ki o zotë, ti kanë kalë evlijatë e tu, besimtartë e tu, në to ka pasë, burra, pleqë, gra, fmi, ka kalë, zarë, me zarë, e kanë këshyrë, asë që ka dritë buza, bile. Hiq. Me gjitha të Allah thot, përveç nësë janë pëndu. A mund është me paramendu? Përveç nësë janë pëndu. Qka ka në qenjën e Zotit? Si tjetë pëndu, ndroj më apetit, minjarë. Mirë po, emri Allahot e luedu, pësë është përmen këtë surë dhe zër? Thot i përnë kaj me gjëzije, kur njerit, njanit, supozoj dhe zër, javran këtë familje. E të avra këtë familje. Edhe ty të vend dikush të bindë mi afal, në regull, afal. A jetë dishka këtë ti, sa të dush. Ti më shumë, tamam, ja fala. Por se këtu vëzër zarë i madhësht, dhe të ka vërat dashur, nga po. Shikone për nga mërin se sellem, i cilë nuk mundet, nuk funksionon si Zoti. Erë wahshiju dhe i tha, e shedu me la ilaha illallah, e shedu Muhammed Rasullullah, po bëna musliman. Qëka i tha për mësam, wahshijut, i cilë ja kështë të vra agjen. Me gjithë për nga mërë, rahmet, i Allah i ka thonë, ti i mut me njerëzi, më shirëshim me njerëzvi. Qëka i tha për nga mësam, wahshijut, tha në regu, banë musliman, o si të mujna unë e ti, mësë më takua, mësë më të pa. Pse dhe zër? Unë jam njeri, më më livrit, thë. Apo, ma ke vra agjën, unë e agjën tem, e kam dasht, e kam musliman, ti ma ke vra, ke i në fe në regu, po, mësë takomi, apo. E Allahu Gjellë Gjellë, luhu dhe zërën, këtë surë, qëfar të regon? Shiko që ka është, sa është më nëndësi, mi kuptu emrat dhe sisit e Zotit. Thot, nësë ata janë pendu, masim i kanë vra e vlija, dhe kanë bo krime, dhe kanë bo shirkë dhe kufër, dhe pendohen. A jetë diçka të Zotit me thonë, sigur për nga mësa, mësë më delë parasio? I jo, i du në ata pëstaj. Ju japë dëshuri dhe e marë dëshuri. A mundet me bërë diku që ta përvesë Allahu? Ska mundë si. Andaj emri El-Wedud dhe emra tjetë të Zotit e bare kjo e tala, që fara në dojnë vezër? Se i gjithë shëriati Zotit dhe të gjitha dispozitët vezër janë rahmeti Allahu. Dhe këta Allahu Gjellera ka vërtetu në surën El-Enbiya, ku ka thonë për për nga mërin tonë, alej salatës. Sahibu sharia, këti ka zbit feja, këti ka zbit shëriati, që i ka thonë, wa ma arselnake illa. Ma në men, kjo është prej e Kur'anore dhe zër, për me kuptu ma letë, të shahadeti. La ilaha illa Allah,
s'ka Zoti cili meriton të adhuru, të adhurohet përveç. Kjo përveç, ka i bje, a mund më kanë në rizot tjetër? Hasha, jo. Illa Allah, veç Allah. Shikone këta jetë, e njëta formulim është: wa ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed sallallahu aleyhi sallam, përveç mon. Këta opcionet që ka mund më pru, në veç për një shka këna dërgu. Rahmet për njerëzit. Rahmet bile këtu nuk ka për njerëzit, por këtë botrat. Qka ka univers e rok nga mëshira e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam.